Gjukata e lartë ka lënë në fuqi masën e sekuestros në dajtë disa pronave të biznesmenit pëllum Gjoka i arrestuar në kuadrë të operacionit Metamorfoza. Gjokës janë sekuestruar 390.000 metra tokë në plajin e Velipojës me kërkes të spak, pasi dyshohet se këto si përfaqe janë përfituar me të falsifikimit. Gjo ka i njohur edhe si investitor strategjik, akuzohet si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që kanë kryer një sërve prashpenale nga vrasja me paramendim, sigurimi i kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje, korupcion, armbajtje paleje dhe shpërdorim dhe tyre. Gjukata e lartë nuk pranoja se rekursin nga ratia të pre kodrës për ndryshim mase sigurie i akuzuar si pjesë të njëtit grup kriminal, por që ende nuk është arrestuar dhe shpalur në kërkim në nërkomtarë.